Nga Maqellara, ish-kryeministri Sali Berisha deklaroi se nuk do të lejojë ndërtimin e Skavicës, projekti cili përmbyt tokat e Dibranëve. Lideri historik i Partisë Demokratike Sali Berisha u shprej bindur se Dibranët nuk do të mposhten nga qeveria Rama, ndërsa soli në vëmendje projektin e mëparshëm për ndërtimin e këtij hidrocentrali. Të parë tuaj, ju e dini më mirë se unë, e kanë vadit plan për plan me gjakë të trevë. Nuk është trevë që përmbytet kjo kurrë. Kjo do qëndroj monument madhështor, si që ka bërë Zoti, trashëgiminë e Dibranëve dhe shqiptarve në gjitha kohrat. Të harrojnë se mund të bysin një plan tokë. Në qofë se do në tërtojnë Skavicën, ekziston projekti miqtemi, tuneli nga Skavica në Bicaj. Dibra u ka rezistuar pushtuesve në mënyrën më heroike, Edi Ramën se ka përgjigje fare. Ish-kryeministri Berisha akuzoi Lulzim Bashën se i ka lënë mes betejat, pasi sipas tij në 25 prill nuk i mbrojti votat e demokratëve. Në qoftë se do mbroj vota si mbrojtën demokratët e Maqellarës, sot ishim pushtetni. Por ai e kishte mendjen qeverisë me Ramën. Ka sjellë një kandidat mbas të cilit shkon ditë për ditë Naimi dhe unë i them Naimit, bën shumë gabim, shkelmon mbi investimin tënd dhe të familjes tënde të mrekullueshme. Berisha bëri me dije dhe pasoja që do të sjellë Ballkani i hapur për fermerët shqiptar. Paguani të gjitha inputet bujqësore, derat kimike, tre herë më shtrejt se sa në vitin 2013. Edi Rama do t'i vejë në gardë fermerët shqiptar që sundimon 100 darë, me fermerët e Serbisë. Kandidati i koalicionit Shtëpia e Lirisë, Premtim Kryemadhi, deklaroi se në shkelje të ligjit, ministra e drejtorë të Partisë Socialiste kanë zbarkuar në Dibër. Edhe në drejtoritë kryesore të qarkut, në drejtoritë rajonale, ne kemi drejtor policie që vjen nga Tirana, drejtor spitali që vjen nga Tirana, drejtor ligjash që vjen nga Tirana. Tjetër, keni parë këto ditë se si është tur e gjithë administrata duke filluar nga ministrat, ministri Manja, ministri Balluku, me gjithë drejtorët e ministrive, me kryetar qarku, me prefekt, kundërshtim flagrant me ligjin, pa filluar zyrtarisht fushatën mbështetjet kandidatit Partisë Socialiste. Ish-kryeministri Sali Berisha denoncoi edhe aferën e portit të Durrësit dhe të incineratorëve.